Kalojmë në Shkodër tek Simon Shkreli. Simon, të përshëndese edhe njëherë. Në Shkodër, çfarë ndos? Ka zona të prekura nga përmbytje dhe si është situata? Ajo që është kryesore për ditën e sotme, Juli, është se nuk kemi pasur rreshje shiu, çka do thotë se nuk e kemi më të rënduar situatën se nga ç'ishte në mëngjesin e ditës sotme dhe në orët e para drekës. Kemi një sipërfaqe të pandryshuar të përmbytur në zonën, kryesisht në zonën në Shkodrës, prej rreth 2120 hektar tokë, ndërkohë që ajo që ndryshon nga mëngjesi, nga raportimet i shtabit emergjencave të bashkisë së Shkodrës në orën 8 të mëngjesit me raportimin e orës pas drekës, kemi të bëjmë me lëvizje të ujit, pra tërheqje të ujit në zonën në njësinë administrative të Gurit të Zi, që i bjen pjesa e sipërme dhe që ndodhet në afërsi të lumit Drin dhe lumit Kir, që për shkak edhe të prurjeve të këtyre dy lumeve kanë qenë rreth 150 hektar tok të përmbytura. Aktualisht kemi rreth 50 hektar tok, por që kemi tërheqjen e kësaj sasie ujit në drejtim të zonës nën Shkodrës, por situata mbetet e pandryshuar për shkak edhe të pamundësisë së vet lumit Buna, për shkak edhe të prurjeve të mëlla që sjellin qoftë liçeni, qoftë edhe lumet Kiri dhe Drini. Kemi një situatë pandryshuar të sipërfaqes së përmbytur prej 2120 hektarësh tokë. Kemi rrugë të bllokuar që lidhin fshatin Obot me pjesën tjetër të bashkisë së Shkodrës, që është rruga kryesore dhe vetmja që shpihet në drejtim të fshatit Obot. Janë rreth 50 shtëpi ku në oborrat të cilave ka prezencë uji, po ashtu ka dëmtime në këto zona, pra ka ujë, janë përmbytur serat, plantacionet me bimë dekorative, duke qenë se janë dega kryesore e ekonomisë së banorëve të këtyre zonave. Po ashtu, edhe në vendin e quajtur Urrela e Shirshit në njësinë administrative të Dajçit, që është një segment rrugor që lidh fshatin Deragjat me fshatin Shirq, por që nuk janë të bllokuar këta dy fshatra. Në këtë zonë, në këtë segment ka rreth 1 metër e gjysmë ujë, por që nuk përbën ndonjë problem sa i përket qarkullimit, për arsye se gjitha akset tjera që lidhin këta dy fshatrat janë të hapura. Situata përveç Obotit që ndodhet për shkak edhe të po. E qartë, të lutem më sqaro edhe një pikë tjetër, ka persona të larguar nga banesat ku ka prezencë uji apo nuk është në nivele të tilla sa familjet të largohen prej aty dhe a ka furnizim korrekt me energji elektrike? Sa i përket evakuimit të personave, deri në këto momente që ne flasim, nuk është shfaqur një nevojë e tillë. Ajo që ka qenë, sidomos për fshatin Obot, ka qenë nevojshme dhe domosdoshme një mjet i lartë i ushtrisë, siç janë kamionet, dhe është vënë në dispozicion edhe një varg me 12 ushtarë për të bërë të mundur transportimin e banorëve nga njëri krah në tjetrin, ku banorët dalin dhe kryen ato furnizimet e nevojshme dhe nevojat e tyre të përditshme që mund të kenë, pra për banorët e fshatit Obot. Për evakuimin e banorëve nuk deri në këto momente nuk ka qenë nevojshme. Sa i përket furnizimit me energji elektrike, ka pasur furnizim të vazhdueshëm me energji elektrike me disa ndërprerje të kohë pasqoshme gjatë stuhisë së një nate më parë, por gjatë ditës së sotme nuk ka pasur ndërprerje dhe probleme me furnizimin me energji elektrike në gjithë territorin e bashkisë së Shkodrës dhe në territorin e qarkut. Paktën këto janë raportime që vijnë nga shtabet e emergjencave. Simon, falenderoj, faleminderit edhe për këtë raportim. Ishte Simon Shkreli nga Shkodra për situatën më të fundit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.